the efforts the Albanian government is paying to answer to all these questions, more than 2,000 questions which are tabled by the European Commission actually. Dhe në këtë kuadër, unë I premtova Kryeministrit Berisha se Mbretëria e Belgjikës do të ndihmojë me ekspertizë Shqipërinë për përgatitjen e pyetësorit që duhet dorëzuar për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. In the field of visa liberalization, I carefully took notice of the fact that this is a very important dossier for the credibility of the European Union towards the public opinion and citizens of Albania. Për sa I përket liberalizimit të vizave, unë informova zotin Berisha se Bashkimi Evropian e ka si prioritet mundësinë e liberalizimit të vizave për qytetarët shqiptar. I congratulated my colleague because of the good results until now, the good progress that already was made in this procedure of visa liberalization. Dhe unë përgëzova Kryeministrin Berisha për progresin që është bërë për sa I përket liberalizimit të vizave. I encouraged Mr. Berisha and the Albanian government to proceed and to have a very good commitment to all the needs and conditions that are tabled by the European authorities in that field. Dhe njëkohësisht e inkurajova zotin Berisha që të kenë një angazhim më të madh për sa I takon të gjithë këtyre procedurave që duhen bërë për liberalizimin e vizave. I stress that the decision-making process about visa liberalization is a technical one, not a political one. Dhe kjo çështje është çështje teknike, çështja e liberalizimit të vizave dhe jo çështje politike. And so that is very important to fulfill all conditions. I think our European citizens and Albanian people, or future European citizens, deserve this kind of approach. Dhe në këtë kuadër unë mendoj që qytetarët shqiptar e meritojnë që të lëvizin lirshëm si gjithë qytetarët e tjerë europian. So to sum up in the European field, I would like to underline once again that we encourage Albania on its European path and that we are prepared to deliver expertise to support it more concretely. Dhe ne në kuadër të integrimit të Shqipërisë ne inkurajojmë integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sikurse dhe ofrojmë ekspertizën tonë në këtë drejtim. In the field of our bilateral relations, I would like to say that these relations are good, but that there is still room for intensification and improvement. Dhe përsa I përket fushës së marrëdhënieve dypalëshe, mendoj që janë të mira, por ka akoma vend dhe hapësirë për një përmirësim të tyre të mëtejshëm. Especially the economic and commercial trade and touristic relations between Belgium and Albania are not intense enough, to my opinion. Mendoj që duhet të ketë përmirësime në marrëdhëniet ekonomike, në fushën e turizmit dhe në atë të tregtisë. For instance, in the field of the tax rules, you have a very friendly environment here for investment. Dhe mendoj që përsa I përket sistemit fiskal të taksave, Shqipëria ka paraqit një terren shumë të favorshëm për investime, për marrëdhënie. And besides that, it is very clear to me that Albania is located in a region which is a future neighboring market for the European Union. Dhe përveç këtyre, Shqipëria është lokalizuar në një rajon I cili është pranë vendeve europiane dhe paraqit perspektivë të zhvillimit të mëtejshëm, të një zhvillimi afatgjatë. So I will call upon the Belgian investors to seize all opportunities which are here in Albania to become more active in the economic field. Dhe në këtë kuadër unë inkurajoj gjithë bizneset dhe investitorët belg të vinë dhe të shikojnë mundësinë e investimit të tyre në Shqipëri. Of course, in the field of our bilateral relations, we discussed more than only the trade and economic aspects. Sigurisht që ne diskutuam për sa I përket marrëdhënieve dypalëshe, diskutuam më shumë se sa thjesht për marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare. I'm very glad that my colleague Kryeministri Berisha accepted the closure of an agreement and the signing of an agreement about the transfer of detainees without consent. Dhe jam tepër gëzuar që Kryeministri Berisha ram dakord me Kryeministrin për mbylljen e marrëveshjes për transferimin e të burgosurve nga Belgjika.
This is, like Mr. Berisha stated, a very important step in the way of tackling the international organized crime. Dhe ky është një hap shumë i rëndësishëm për sa I përket targetimit të krimit të organizuar. So I would like to thank the Albanian government for its readiness to undersign a protocol in that field. Dhe dua të falenderoj Kryeministrin e Qeverisë Shqiptare që ka pranon firmosjen e këtij protokolli në këtë drejtim. Like Mr. Berisha stated, also in other fields we have to cooperate and we have to see how we can enhance our cooperation. Dhe zoti Kryeministri më rekomandoi që ne si mund të rrisim ose të kooperojmë akoma më shumë në shumë fusha të tjera. The example of the social security has been given by my colleague. Në këtë kuadër u dha mundësia për bashkëpunimin në fushën e sigurimeve shoqërore. And I would like to state in front of the Albanian public opinion that indeed we are prepared to negotiate a social security agreement at short notice. Dhe unë dua t'i them gjithë opinionit publik shqiptar se ne jemi dakord që ne të bashkëpunojmë në fushën e sigurimeve shoqërore. So Belgium is an ally in Albanians' way to full European membership. Pra Shqipëria është një aleat I joni për sa I përket është një aleat I joni dhe kështu që ne në këtë kuadër jemi të hapur për të bashkëpunuar. And in the field of the bilateral relations we have now a very important step to a closer cooperation in the fields of justice and home affairs through this agreement about the transfer of detainees without consent. Dhe ne kemi gjithashtu një bashkëpunim shumë të ngushtë për sa I përket fushës së drejtësisë edhe asaj të çështjeve të brendshme. And I'm convinced that this visit and the visit of Mr. Berisha to Brussels, that this is a good basis to enhance our cooperation in the fields of economy, entrepreneurship, trade, social security, education and culture. Vizita ime sot këtu dhe një vizitë e mundshme e Kryeministrit Berisha në Belgjik do të jetë një themel I fortë për forcimin e marrëdhënieve tona në të gjitha fushat, siç ishte ajo e ekonomisë, tregtisë, e sigurimeve shoqërore e të tjera. To finally close my remarks, I would say that the one field that is left over, tourism, I would like personally to experience in the coming years what it's all about. I heard a lot about the touristic possibilities here in Albania, and so I'm prepared to visit it as this nice country, as a private person. Dhe një fushë që nuk dua ta anashkaloj është ajo e fushës së turizmit, mbasi Shqipëria paraqet një relief shumë të pasur për sa I përket turizmit, kështu që mendoj që do jem një nga ata që do ta vizitojnë në këtë kuadër Shqipërinë. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Për arsye të agjendës do të lejojmë vetëm një pyetje Esmeralda Mulaj, televizion shqiptar. Pyetja ime është për Kryeministrin e Belgjikës. Objektivat e qeverisë shqiptare janë liberalizimi I vizave, por edhe marrja e statusit të vendit kandidat brenda këtij viti. Duke qenë se Belgjika merr kryesinë e radhës në një moment decisiv për këto dy vendime, do ta mbështesë këtë proces dhe a shikoni të mundshëm? And because of the fact that the Kingdom of Belgium has a great influence in this aspect, are you supporting Albania in these two major objectives, which is visa liberalization and EU integration? Thank you very much, Madam, for your question. In answer to your question, I would like to repeat once again that Belgium is fully committed to support all the efforts that the Albanian government is paying to, in the future, in a foreseeable future, become as Albania, a full member state of the European Union, and also to draw all the benefits of a future visa liberalization. Dua edhe një herë përpara jush të përsëris angazhimin e Mbretërisë së Belgjikës për të mbështetur Shqipërinë në një të ardhme të shpejtë të mundshme në Bashkimin Evropian, sikurse është edhe procesi tjetër ai I liberalizimit të vizave. Belgium takes the membership of the European Union on the one side and the benefits of the visa liberalization on the other side very seriously. Belgjika I konsideron me seriozitet sikurse është edhe antarësimi në BE dhe procesin nga ana tjetër dhe procesin e liberalizimit të vizave.
And so, to our opinion, it's very important, and it's good that there are quite strict conditions to both the membership of the European Union and, on the other hand, the visa liberalization. Dhe ne të dyja e shikojmë me shumë seriozitet, sikurse edhe integrimin në Bashkimin Evropian, edhe liberalizimin e vizave. It's in the benefit of both the European Union and a country like Albania that these conditions are quite strict, and we would like to encourage the Albanian government to try to meet as soon as possible these criteria. Dhe njëkohësisht inkurajojmë qeverinë shqiptare për të plotësuar sa më shpejt që të jetë mundur kriteret dhe kushtet që duhen për këtë antarësi. We would like to support these efforts, and we welcome the progress that already is made. Ne mbështesim dhe urojmë progres sa më të shpejt. Ju faleminderit.